Më sotarisht mund të jenë të paktën rreth 1000 familje fermerësh, të cilët kanë sot mundësi me pas kanë garantuar prodhimin tonë në parcelat e tyre. Që do të thotë një mbështetje shumë e fortë për zhvillu bujqësi në kompleks të gjithë ndërhyrjeve që ne kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë. Nga janari kemi mundësinë e naftës pa taksa, heqje TVSH-e për inputet bujqësore. Garanci për sigurinë e inputeve bujqësore. Fuqizim i rrjetit vaditës dhe i artikullues. Nafta pa taksa. Heqja e taksave për ata që prodhojnë dhe shesin është një mbështetje drejt për drejt që i japim të gjithë atyre që mund të merren me bujqësi. Gjithashtu, ngjarja më e rëndësishme në fakt nga ana ligjore është fakti që përfundimisht është hapur rruga ligjore që fshatarët të marrin tapinë tokës. Ne do të vazhdojmë të nxisim dhe projektin tjetër shumë interesant të Arrorëve me mbështetjen e qeverisë turke dhe ministrukë turke të bujqësisë dhe do na duhet sigurisht Mark që bashkarisht të nxisim edhe krijimin e të paktën një qendre të mirë grumbullimi në mënyrë që fermerët mos jenë të jenë të lidhur gjithmonë me tregjet e tjera, por të mund të ruajnë dhe të marrin çmime më të mira në shitjet e tyre. Ky është modeli se si qeverisim ne. Ka vetëm 2 vjet që drejtojmë bashkinë e Valdejës dhe kemi bërë këto 2 vjet, të paktën në vaditje dhe në kullim, ato që nuk janë bërë për 25 vjet.